Dhe shtata që nuk u të fut në bisedime, por që Irani e vuri si kusht pretendimi duke thënë që ishin pikërisht izraelitët dhe amerikanët që prishën marrëveshjet, ka të bëjmë me atë që fillon nesër në SBA, pra me ndërprerjen e luftës në Liban. Pasi vjet u bë një marrëveshje dhe u ndërprer lufta në Liban. Irani insistoi shumë për Libanin. Sigurisht, por çështja është që ditën pasi u bë marrëveshja për të pasur një pushim, Izraeli bombardoi një nga lagjet më të mira të Beirutit, ku nuk jetojnë shiitët, por ku jetojnë krishterët dhe sunitët, në qendër të Beirutit, në mënyrë të pakuptimt deri në limitet e një krimi të luftës. Duke vrarë Ishte një bombardim i mbi 270 civil e 10.000 të plagosur. Gjë që bëri që dhe pjesa e cila është anti-shiite dhe anti-Hezbollah në Liban, pas këtij sulmi, pritse, tu kemi të bëjmë një gjë tjetër, tu kemi të bëjmë me atë pjesën ekstreme izraelite e cila flet për zhdukjen e kufinjve të Libanit. Dhe gjë që bëri që amerikanët ndërhyjnë drejt për drejt dhe nesër të fillojnë negociatat në SBA. Por kryeministri i Libanit, që është një diplomat i vjetër, një njeri me rekorde shumë të mira ndërkombëtare si i tillë, nuk po shkon dot vetë në Washington që të marrë pjesë në këto negociata, pikërisht sepse duke qenë synit dhe duke qenë që u bombardua zemra e Beirutit, ai nuk mund të ulet në tryezë drejt për drejt me Izraelin pa marrë diçka mbrapa, sepse ulja drejt për drejt në tryezë me Izraelin nuk kupton që nëse do të ketë një marrëveshje, do të ketë edhe një marrëveshje të njohje të dy anshme. Pra, Libanit njoh Izraelin dhe Izraeli Libanin. Netanyahu foli për një marrëveshje të mundshme. Netanyahu ka thënë shumë gjëra deri tani, por gjëja vetme që i ka dalë deri tani është fakti që ka filluar lufta të cilat nuk i mbaron dot. Mund ta kishim imagjinuar. Nuk i mbaron dot edhe me ndërhyrjen e SBA-s, ky është problemi më i madh. Kështu që Netanyahu ka bërë atë që nuk e kishte menduar shumë kushnari, që do ta fuste sistemin politik amerikan në një krizë. Pikërisht për të përfaqësuar interesat e Izraelit. Dihet gjithmonë që interesat e SBA-s në linjë e mesme janë interesat e Izraelit, dhe këtu nuk ka asnjëri si është e vjetër, dhe normale është, por që do të arrinte të transmetonte krizën e brendshme politike izraelite në SBA, kjo është një gjë e pallogaritshme. Dhe si u pa kjo punë? Një, drejtuesit e CIA-s kishin opinione komplet ndryshe me drejtuesit politik të SBA-s në raport me luftën. Ata thanë që në rezultatin tonë e mritëm, bashkë me kreun e Mossadit, me David Barnea. Pra Evram Khamenei dhe ata të parat, por kjo është një goditje inteligjencë. Pra nëpërmjet teknologjisë ne kontrolluam gjithë kamerat e rrugëve të Teheranit. Dhe nëpërmjet teknologjisë dhe nëpërmjet informatorëve ne arritëm të eliminojmë fizikisht kreun e Hamasit, kreun e Hezbollahut, kreun e Ayatollahëve. Por kjo është tjetër gjë nga një luftë në stil të gjerë dhe në front të gjerë.